Bosi i kompanisë Euro Ilheri Eleza, i cili u arrestua për kontrabandën e naftës Virgin, nuk gëzon statusin e të kërkuarit ndërkombëtar nga ana e policisë shqiptare, çka do të thotë se nuk është larguar nga Shqipëria. Pasi u la nga gjykata e apelit në arrest shtëpie e më pas po kjo gjykatë riktheu sërish në burg pas kërkesës së prokurorisë, Eleza rezulton të mos ketë dalë nga asnjë pikë kalimi kufitar. Burimet të besueshme të policisë tan për kanalin 7, se gjatë verifikimeve e kërkimeve të vazhdueshme ka rezultuar si sistemi Teams i instaluar në çdo dogan shqiptare për të bërë të mundur shfaqjen e të dhënave për persona me precedent penal që tentojnë të kalojnë kufirin, nuk ka lokalizuar daljen e Heri Elezait. Nisur nga ky fakt, asnjë informacion për shpalljen e tij në kërkim ndërkombëtar nuk i është dërguar drejtorisë së përgjithshme, e cila më pas do të kalonte informacionet në homologët e saj në shtetet fqinje për të bërë të mundur ndalimin e më pas rikthimin e tij në qeli. Gjendur përpara kësaj situate, tashmë ekziston vetëm statusi të kërkuarit kombëtar. Skandali i rrethit së Elezait u zbulua pak ditë më parë, kur gjykata e apelit vendosi rikthimin në qeli të tij dhe kur efektivët e policisë së Tiranës nuk gjetën në banesë Elezain. Për ngjarjen reagoi me anë të një njoftimi për shtyp dhe prokuroria e përgjithshme, e cila konfirmoi se kishin nisur hetime dhe për persona që kishin ndihmuar Heri Elezain që t'i fshihej drejtësisë.